ardhur tek restorant Vangeli. Ky është restoranti më i njohur i gjithë zonës afër portit, sepse thonë që Vangel ka peshk si askund tjetër. Është më i vjetri. Kjo është që në kohën e komunizmit. Që në kohën e komunizmit ke punuar? Po, ke mendë punëtor. Ka qenë ky vend mendë punëtorësh? Po, ishin 485 punëtorë që ishin në ngardhim. Jo, po punëtorët e kujt ishin? Të portit këtu. Të portit. Të gjithë hanin këtu. Po, po, të gjithë mendë e madhe. Ti ishe kuzhinieri? I shef i madh. Shef i madh. Po. Po dhe tani shef i madh je? Po. Un her pas here vi porosiste ti, marr kos, marr lëvrek, marr peshkur që thua ti, kur është peshk i mirë thua. Si ja bën? Ku i gjen këtë peshkun kaq të mirë? Po kemi dhe vetë anje. Ke dhe anje? Marim dhe këtu të port. Merë dhe në port. Po. Kështu që njerëzit e dinë edhe... E kupajin e kam të gjithë nga nartë. E kupajin është nga nartë, e gjithë. Po. Ti vetë nga je? Nga për curit. Që do me thënë një lap? Po. Atëre, pëse një lap i pëlqenë artiotët? Po, aty kam lindur e rritur në nartë. Angjil, po ti e gjithë humor, qa ke tani që po të gjiroj unë, apo nuk të pëlqen kur gjirojnë? Jo, nuk të pëlqen. Se në fakt ti the, po së nevoj kam unë për reklam, këtu është plot, po unë s'dua të bëj reklam. Unë dua vetëm që njerëzit të njohin, se si një njëri si ti, është ka që zoti sa e mban më këtë vënd plot. As njerë kur kaloj këtej, sa erë që hiki e dal nga porti, nuk e shohë bosh as njerë. Edhe, qa s'ka menduar, për shumë, pash njëra të fotografinë atje. Edhe thash, UÇK-ja, gjithandaj no. UÇK-ja. Si është puna e UÇK-s këtu? Thashë se ishe kosovar një herë. Jo, jo. Ja, jo. Ja. Kam qenë në Kosovë. Pse ke qenë në Kosovë? Vajtëm të vajrë i Adem Jasharit. Ndezëm një qëri. Ndezë qëri për Adem Jasharin. Do me thënë Vangeli nga Koculi, e vlerëson heroizmin e shqiptarit ku do qofta i. Po. Si në Kosovë dhe në Labëri. Këtu vinë kosovar? Vinë. Më në vinë nga gjithë Shqipëria. Nga gjithë Shqipëria. E nga gjithë botë. Edhe nga bota vin. Po, po, nga gjithë. Po si është puna, ku të gjeni, je në booking, je në ku jeti? Ku të kërkojnë ata? Po, që na thë në celular. Në celular të gjejnë. Se nuk të kam parë të bësh reklam Instagram, Facebook, as gjikundi. Jo. Tani cila është historia jote? Sepse më thonë që ka qenë Vangeli kuzhinieri në Verhoxhës. Si është puna? Po, kam qenë kur Samarova 2 vjeçare. Ku e bëre 2 vjeçaren ti? Në Tiranë. Me Evgeni Arizi. Oh, me zonjën që bëri librin e famshëm. Po. Që na mëson ne të gjithë ne që s'dim të gatuajmë, na mëson ja jo të gatuajmë. Po. Aha, dhe ti mësove me të. Me të kam bërë shkollën 2 vjeçare ciklin e urtë. Që ande më shon në fjers. Se isha edhe pak me biografi të keqe. Se çka kisha? Po, ishte Xhaxhani ishte në i prostituar e ka qenë në burg edhe duhet ishte ku ishte fronti më i vështirë. Më çuan atje sa si mbarova shkollën. Dhe një vit e gjusë më ndetë, pasaj vajta me mësua në sektorin e naftës. Ku? Me ndërmare, po ndë një ndërmare ishte, e ndërmare punizim punëtorëve, varaz nga Tirana, në PPR. Dhe ishte drejtorie për gjithshme, e gjithë Republikës. Pasaj me cuane në PPR në Serenicës. Qande isha në Gorisht, në Kucull, në Vlajim, pasaj ka martu, në 84 ka martu. Në 84-ën ke ardhur në Vlorë. Në 84-ën kam ardhur dhe kam patur 485 punëtorë të portit. Të gjitha llojit, me marinar, kishin ata kapitena të gjitha që binin gurët. Në kohën që bëhet riporti? Po. A do më thënë ti ke qenë në kohën kur bëhet riporti? Po, 84. Sa që tishme Vangel, prap të riporti po bë 84-2024. Po, kam rrumë lakë të una rreth 20 e ca vjetë. 23, 24. Kam qenë asë njërë, vetëm në Kosovë kam bajtë njërë, kam bërë një vizitë, nuk kam një vizitë. Dhe gjithë të makina që kalojnë këte me gjithë të zhurmë, dalojnë hanë e pasta ikin, ose po. Venë detë, pasta i këthejnë. Po. E din të gjithë. Po mirë, me në verin të shkërkoje, atës kuptova? Po, atje më qonë në pjese isha djallë, dollëm në shkolla, në qonë atje si nuk na, jo për guzhu njerë, po në manit për kamarier, që qonim, se ishim të ishim me shkollë. Ku? Në shtëpi? Në shtëpi, në Ameri në qonin në jalë, në më shumë këtë driloni në rinte. A, në kampet ku shkonte familja? Në Ameri në mbrapa. Po ti ishe i persekutuar, si vete? Po më thoshi muatra, të gjoja e këtë të një historinë. Më thoshi muatra, narqoti, kushtë të ka prurtuaj, e ke mundi nga greku, thoshi. Të thoshi në ke mundi nga greku, po ti e kisha ndi në fakt? Ishë parë, më s'kam vetë pare në greqinë.
Do më thënë të kishin qik me frikë të Ruanin? Me Ruanin, mbrapa. Po, ti e kishe parë në njërë me rrugën atë era? Po, një qoj ati, edhe kur zinë dhe peshka i e nxite me kalomunja merja, i vi ato të marin, i vi në kokë, të voglin, i vi në detë. Në ndjatyre në këtë. E kjo. Pse zinë dhe peshka në peri? Po, zinë dhe me karike. Me karike? Vën, po, flasim kur ishte e vonë? Dhe? Në qak viti flasim? Po, 73-i, 72-i. A i rinë të zinë dhe peshë në Drilon? Po, aty e, kartë ishte... Zinë dhe vërtet, apo bënd të sikur? Jo, më ishte vetë peshku, duke shë peshku. Zinë dhe vetë peshku, i kish me kalonë. Ulesh bashkë me shoqen e zmië, ulesh në aty në karike dhe aty. Po, ti qa bëhe ndërko? Unë aty rria gati. Ata zë, a i zirë, ku zinë dhe nëjtë mafë, me i vje në kova. Kur nuk zinë e i vogële, i dhe prapë, se më thoshe vetaj. Të veç li këthej? E, më thosh mua qarë ushimi janë arqotët. I të regoja unë, kanë verën të radit, kanë gjallën, kanë peshku, këto kanë gjerat e pare. Më pjështë e gjithë një. Si e tojnë, shumë i rita shumë, se nuk mund të thosh e që, si... Po përsa si thosh e ti? Jo, nuk i kisha frikë. Kisha frikë? Po, të thoshin më përpara, kur të fletë Enveri, qa duhet t'i thuash, qa duhet bësh? Po, më thoshin, anë mjetë një porosia i gjithë. Si ishte porosia? Porosia ishte që mos, thuj, zdo gjështë shumë i. Po, ti në njerë, s'kishe qef t'i thoshe, ore, shoku Enveri, po së shmirë pune, apo? Jo, së thoshe do të. S'ta mbandë? Jo. Më thoshe do të. Po, pyte tjera, qa të bëndaj? Po, këto më pjështë. Si? Skuqesh e të gjithë? Po. Po ishte i frikshëm ai? Jo. Si ishte kështu e ëmbël në muhabet, po ne kishim ne ishim mbrapa, ne na çonin para ata të tjerë të sigurimit rinin mbrapa. Kishte njerëz gjithandej i rrethuar. Vetëm në Drilon the apo në vende të tjera? Në Drilon që gjonte me përpesh, kurse ne shumë bëri Driloni dhe jalën më rrinte kështu. Edhe te kampi këtu, kam qenë dy herë te kampi. Këtu poshtë kampi I... Jo, te kam, te kjo te rezidenca. Vila, këtu, rezidenca te vila, aty, te cila rezidenca? Ajo që ishte me Metit, apo ajo? Jo, e në rrugës, ajo që është në det. Ajo që është në det? Ajo ka qenë në Verita, s'ka qenë në Metsheut? Jo, në Metsheut e kishtë të mbi të njerë. A, më ka të rokam, atëra, me ndova se ishte siper e në Verogjës, atje të këmë. Jo, ishte ajo që është tani në det. Ajo që është rrethua rezidenca. Që është tani Edi Rama? Njësoj e nëta, ishte Saliu, pa ta një dhe ka Edi Rama, pa sa Edi Rama. Ti ke qenë vetëm në kohën e Enverit, apo dhe të Saliu të Ramës atje? Jo, nuk kam qenë në kohën atyre, i kam. I ke ti pasaj? I ka, u shkuputë. Po në kohën e Enverit si ishte atje brënda, se une kam parë të shkatruar, atër e 97-ën, kur luanin kalamajt. Jo, ishte luks. Ishte luks, ishte bukur. Ishte bukur, tani nuk e di, më së di fare, po atë, kur kam qenë ishte luks. Atje gatua jeti, apo vetëm shërbeje? Jo, vetëm shërbeje. Shërbeje? Shërbeje, unë edhe një 3-4... Të tjerë? Bi qupa të rebjen. Qa shërbeni, qa hante për shumë dhe në Verogja? Po për shumë dhe nuk hante gjera të, me vetëm me ishe ishme diabet, dhe gjera të pa vajrë, pa ndyra, këshu gjera. Jo me gjak, më shumë peshka. Vetëm peshka në të po thesa? Peshka dhe mish fileto këshu. Po gjëra tjera që shoqëron të në Vlorë për shumë qa hante? Këto gjëra. Kaq, mish e peshk? Pire edhe sup. Edhe sup? Po pije për shumë, i e prit verë, birë? Jo, një raki. Pak verë, pinte, pak verë. Verë të kuqe, verë të bardhë? Jo, nuk një eshe bardhë atër, e kuqe një. Në fakt, verë është vetëm e kuqe, kështu thonë. Të kuqe pinte. Pak. Po jo shumë. Jo shumë. Jo gjërat e raki pinte ndonjëherë? Kërkon? Jo, ndonjëherë, me dhe kafe nuk e pinte, nuk pinte. S'pinte as kafe? Jo, kafe kështu në mëngjes pinte, po jo raki. Jo raki. Kush e kontrollonte gjërat që çonit ju në tavolin? To ato të sigurimit. Kontrollonin çdo gjë. Çdo gjë. Ma dhe nuk çoi një gjë, ai kërkonte dhe ju çonit direkt tavolin. Jo, na jepni porosi do çosh këtë ishte dietë, kishte dietë. Ishte dieta e ti? Dietë, kaj. Kishte mjek që ju në të dilte atje? Po mjek ishte aji... Ja rove emi në Isuf. Po, Isuf Kalle, i ndjeri. Aji po. Aji ishte i pari, që aji që bende në shdo vënd. Aji na orientuar dhe do bëni këtë, do bëni atë, do bëni. Me kë kishit më shumë siklet? Me Enverin apo me të shoqen? Jo, nuk beshim më shumë, po ne vemi sa na meni për to, na meni makinë më njanë, na e kaq. Jo se rinë atje, ne kur vende që vende në Drilon, atje rria afer.
Riafra atje. Se më desh afër se të thosh në Arqoti të vi këtu. Më kërkon të vetë. Po unë se kuptova pse në Arqoti, se ti e nga pshati. Lekë mirë, po atje kisha lindur, jam në Vajgjel e kam emrin. Atje kam lindur, në Narë, se nuk kemë një babaj fëmit. Kemi qënë të senarë, na kam përzën, kemi qënë bejtë e koculit. Na kam përzën sistemi. Dhe shkuat në Narë për klimën që të ronë të djali? Jo, Vajgjel babaj atje punon të në Molligji. Në Nartë, edhe a i shoku ti, se nuk i roni pëmite, edhe e fanë do t'ja vërë shemrin në Vangjel e një, dhe a vërë Dimitrajgje një Violet. Këta nërë të ti e rojtën, tëra të parë nuk i kanë rojtën babaj. Kështë që ke nga Nartë a jetën, pra ndaj e në Arqoti? Jam i baptisu dhe i kënduar. Wow, kështë që e në veri thoshtë të më dërgoni në Arqoti? E, jo, në Arqoti ishte, e pa kur se ata më voshu mua e kemë në Nagrep. Dhe ti shikonte, a i peshkonte e ti merë? E, unë për kur zimte se kishte shumë pesh, dhe duke shpeshku, kërse ishte vinte aty kur ishte si tip moli, edhe si bankin. Edhe shikoj e shpeshku. Sa rinte e rinte gjatë atë? Në mbazdite. Mbazdite peshkonte? Peshkonte. Sa gjatë rinte? Po dy ore, një ore gjusë. Rinte ullur dy ore tërkos? Atje, kishte një stolë, si të them tyra, të punuar me thupën, jo kështu, të bukën, bashk me shoqen e zhmi. Ulej edhe? Atje, ulej, me shilte, me digjeta. Dhe peshkante? Pasaj vinde e merte doktori, se me menin e shoqeron. Kurin dhe më shumë, a i në Drilon për pushime, apo në Vlorë? Në Drilon. Në Pogradec. Në Pogradec, po. Kështu që ti ke shoqëruar gjatë. Po, atje më menin, me më kërkon dhe vetë. Në Arqoti. Dhe ta më thoshim, pse të merin? Nuk e di, di partia, thoshim. Di partia. Kështu që ishën regull ty e partin? E, kështu, po nuk ishën antar partia, se nuk më bënin. Pastaj, shoku Enver nuk të mori më me vete, asi, si është puna që ti u ktheve guzhinës dhe e le shërbimin? I ka pasaj, u mora më, më ajtë më bajtën, një ref, një vite, 8 muaj, asë 2 vjetë. Pasaj më qonë për punë. E punë. Kështu që ti vazhdove punët. Po, puna jote më e rëndësishme ka qenë ndërtimi i reportit, kur gatuaje për mencën. Kisha 485 punëtor. Po mirë, të pyes për diçka, atëherë 485 punëtor. Po. Nësa tani, në 84, më thua ti. Tani, në 2024, unë 2 vinqa kam parë aty, 2 kështu, jo vinqa. Ska punëtor, se. Ska, nuk shumë njëri. Ka 84 vjetë që si ikën, u prish që në 91. E mbalë mënë kur u prish? 91. Jo, momentin që ndodhi, sepse më kanë të reguar njërë. Lasi eksodi. Erdhën, ishin anijet këtu. Ishin anijet që ishin të thashtë të flotës, të rimurqatorit e. Ishin në gjithë flota. Ishin gjithë flotat e Sazanit e të Pashalimanit që ishin këto, që ishin anë e ndimse. Dhe erdhën t'i mernin? Erdhën që t'i... Që t'i iknin? Erdhën bëhen. Rimorqatori nuk u ndes, ishte i portit rimorqatori. U mbush me 810 emigrant. Edhe desh ngeci aty e ndë një 3 dit e ka ditë, unë shuraja bukë. Ato 8 lek copën, 8 lek bukë. U shuraja vetë në bukë aty, se kishin ngelur aty në detë. Dhe vetëm buk kishin lek të blinin? Buk kishin, u bëhe eksodi, e dojnë pasër, u dojnë këtu, u shkatrua. Më thë, nuk ikën dot me atë rimarkator? Ikën, me atë ikën. Me atë ikën? Ikën, e rinëzorën këshu, me... I një moj zoti, se do ishin bytur. Ishe rapsh ajo, rapsh me ujtë. Po bëri di, ishte ma, një ma, marsë ishte. Marsë e kam të piksuar. Marsë i 91-it, edhe ishte ko e mirë, që i ndimoj zoti, që ka një kur atër, se do mu edhe të mbytesh komplet, se ishe shumë, kishe shumë nga kese, nuk është limortatori në është për të treqë, nuk është për nga kese. Të mërshme, që të pas kam parë sytë, më thëmë? E, kështu është e vërteta. Kështu që nga 400 punëtorë cilët punonin për të bërë portin? 485. Më falë, 500 punëtorë që 485. Punonin, ti pastaj pe 800 veta që donin të iknin. Dhe jo, i vun zjarin çdo gjë. Jo punëtorë, si 100 punëtorë ata. Jo, jo, e kuptoj, po numra, njerëz që ca punonin, tjerët i vun zjarin dhe ikën. Ndryshojnë gjithë shka. U prish, e prishën. I prishën anijet, maunet, të gjitha i dogjë. Po dhe porti, nuk vazhdoj më, sepse këtu plani ishte që triporti të bëhej porti kryesor i Vlorës. Të bësh më i madhi në Evropë. Kështu ishte plani. Plani. Po zgjati çik si shumë. Po. Puna, nga 84 në 91-shin, punë edhe s'po dukej. Jo, s'ka filluar në 90-të. 84. Ka filluar. Jo, në 84. Kur ka filluar porti? Në 67-ën. Aha. Ka filluar puna që në 67-ën. Po, më. Që në 67-ën bëni me makina, pastaj fillon me maunë.
Do me thënë, ky porti si që është tani, kur mbaroj së bëri? Me 91 që më ju prishti kur erdi... Undërprej puna, undërprej puna. Undërprej puna. E, kuptaj. 91 që undërprej puna. Tani që flasim, sot që flasim ne, jemi në gusht të 2024, aty po punohet prapë. Po ka filluar të për. Ka filluar puna, kështu që ti vitet ikin dhe ti shikon të njëjtën pamje. Po gatuan përsëri për këtë që punojnë apo këta janë pak tani? Jo, këta janë pak. Janë. Ata vetëm han vetëm drekën marrin ndonjë. Marrin ndonjëherë drekën. Na i makarona duan kështu, një na i sup kështu. Pak puntori. Po ata puntorë dikur çfarë hanin? Ata kishin po kishin menun, kishin fikse. Si ishte menuja atëherë? Kishin 8 lek, 84 lek. E kishin dietën. 84 lek ishin ushqimi. Dhe që hanin të kjo 84 lek? Në mëngjes kishin gjatë, reqel, reqaj. Edhe në gotë qumësh, edhe qumëshin. Një gotë qumësh. Në drek ishin gjellë me mish, edhe një makaron. Jo pje. Jo pje. Këto kishin. Kuptaj. Po mirë, po më duket, më mirë mbante në Verugja se salilare punëtorët. Nuk e di. Ti e biznesmen, nuk e thua këto. Ata ishin, e kishin fikse e ratë arrove. Po mua më binte kërë inxinjeri që punon dhe Agim Pustina me Filip Daullen më binin në numrin mua, që ditë ata i kishin numrin. Po ku hanin ata këtu? Se këtu e... Ishte menze madhe. A ishte? A ishte ma e madhe? Ishte ma e menze madhe. Ishte me soba të mëdhaja, me 400-500 evacionqe. Po ti me sa të tjerë punoj e këtu, se shumë punë? Po ishte shumë, kisha dy, ishe me dy turne. E dy turne? Njërës pa fund? Po, po. Që i drejtoj e ti? Po. Të ka marrë mali për atë ku, apo jo, dhe aqë? Po, unë të them të drejtën, jam sur me atë sistem, nuk jam sur me këtë shuqe. Po, kjo sistem prap, goxha plot, po të manë, i mirë kapitalizmi me ty. Po, do shumë punë. Do shumë punë? Unë nuk po atëre vetëm me laps punoj. Në gjirje vetëm plan prodhimi. Forcën e rendire dhe ushqime. Dhe shta tani e tërkohës të tiganët? Tani jam të puna ime, në që në orën 3 ka marrëse. Në 3 të mëgjesit? Po me. Po pëse që apën që në 3? Po bëj pregatitje që i kaloj unë në dorë, që të, po si kalove në dorë unë, nuk kam eshtu ma shumë. Merë peshku në ti që në 3? E zgjet? I zgjet gjera të gjitha, i bëj pregatitjen vetë, i kaloj vetë në dorë. Peshku. Ua, po paske unë mendoja që vjen në mëngjes, kur vija të kaloja këtu, thosha vjen dhe ti. Do vish një sekundë. Do vi. O, Vangel, dritë që e ka këtu, dritë. Hajde, ja shqipaj. Peshku i sot shë, më? Qa peshku është kjo? Fagri. Qfar? Fagri. Fagri. Kjo është rezervat, apo është egrë? Jo, është egrë. Egrë. Po këto? Atër e njëllë. Gjala nartë? Po. Tani në gusht, në nartë, pa përqenë shumë qefulli nartës dhe vera e nartës. Nuk e di, pëse që ka një shie në gusht që s'di të them në vënd tjetër? Base e kam gabim. Po këtu? Po këtu ke për bukon, apo ke? Po, e ka bërë, e ka bërë gjinë. Kus e ka bërë? Gjinë. E ka me bërë që në qenorën tretë, që në më tretë dhe tani. Qarome, buksit e vangjeli, e diti... Ja, shtype me dorë, se më vjen kesh. Jo, si që ka, jo, e kam provuar bukën të nda. Po. E marrë me vete, kur i kinë në det, bukën të nda marrë edhe djathë domate. Po, e. Aqë më shionë, sa, nuk di. Po, këtu që ka këtu? Ja, këtu kemi e I ke, s'ke filluar punë në akoma, vetëm ke larë, ke në pastru peshku. Do me thënë, kjo është gjëja që ti bënë. Po. Që në, vjen që në tre. Po, hajtë, jave. Në bajmë në to. Në bajmë perimet, gjëve. Gjithë perimet, o, ja. Lakrat. Ja. Edhe saladën e. Edhe saladën e këtë bërgati. Po, domatët ku i merë domatët? Domatët i marim në nartë, në nartë i kemi. Në nartë? Janë domatë e vëndë. Do me thë, nartëa që të dha... Ymrin, i thonë. Ajo të dha dhe guzhina. Bëndo një gjë në artjote, bëndo një gjë që kanë ata përveç në gjallave, gjërave. Kanë guzhin të mirë në artjotët, shumë të mirë. Po, kanë, bëjnë të gjithë. Kështu që qa bëndë ti të tyre? Po, të gjithë në qërë kanë. Ata kanë të tradicionale tavën. Si quhet? Tavën me ngjallë. Tavën ngjallës, po. E bëndin? Po, e bëjnë. Së kam provuar ndonjëherë, vetëm peshk kam marrë unë këtë. Po, nuk e ke thënë. S'të kam thënë. Me porosi është këtu? Po, me porosi. Edhe një gjë. Që thonë njerëzit, përveç se ti je shumë i mirë, sillë shumë mirë me të gjithë, përveç se ushqimi jote është shumë i mirë, njerëzit thonë që ti nuk e ndryshuar çmimet. Si ka mundsi? Po kam vetë dhe anë.
Kjo është gjëja, po mirë, ke vedani, po pse të mos pasurosh një çik të dy fishosh çmimet, të tre fishosh? Jo, çmimet, po nuk vjen erik. Nuk vjen erik pastaj. Kështu që ti vazhdon me çmime, e si është një tavolin te ti? Sa shkon një tavolin te ti? Po të personi 18 lekë të vjetra 20. 2000 lekë të reja. 2000 lekë të reja, personi. Por kërkojnë të gjithë. Po, po varet kur i marrin të gjitha. Varet sa duan, sipas porosisë. Ja, këtu kemi verën, verën aftë. Ja, këtu. Këtu poshtë e ke verën ja, me artës. Pa nxire një shishe? Nxire një shishe. Kontrol, po të bëjmë kontrol. Si që bënd e atere në kone, kur të kontrol të sigurimi. Ja. Këtu kemi... Po, pse është këtë njërë kjo vera e nartës? Êshtë e bardha jo. A, kjo është vera e bardhë? E, të kuqen e kemi andi. A, ta shikon dhe të kuqen. Kjo është vajrë ullit. Po ullirin ku e merë vajnë ullirin? Tu e kemi në nartë, kemi vetë të vajnë. Ti ke shtëpinë në nartë, Vangjel? Po, po, shpinë kam të qupëse, të qupëse kemi vera të gjithë. Të ndimojnë fëmijët në punë? Me fëmijët jam. Nuk ikën jashtë fëmijët? Jo, jo, nuk ka një. Asë që siku? Jo, jo. Asë gjineka s'ka ikë. Kush është gjineka? Po gruaja. Ah, gruaja, u më falë se... Më falë, se nuk di greqisht unë. Gjineka do me thëmë, gruaja do me thëmë. Po. Që gjineka e bën bukën, për ti. Po. Unë mendova se ishte emri. I lumë që nduar gruas tënde, se e bën kaq të mirë. Dhe gruaja jote dhe fëmijët e tu, bashkë me ty, e mbani këtë biznes. Po. Fëmijët, të thamë në njerë, po. Baba, duham shojmë jetën tonë dhe të ikim greqi? Më kanë thënë, në le pukara. Më kanë e që vrejti gjithë një, pëse e ndinjëm këtu. Po ti qaj thua? Nuk di gjithë, këtu... Të vështire kam, që i kam qukë. Kam probleme. Po ti zdo që ti ikin? Jo, jo, unë e gjeneta nuk e një, për mi duon ti. Tani, po binde një qikë që edhe mund ti... I kam të masuar atë qupat e jam e një që me mbesa, po ata nuk... E kam mund një përqipë, nuk duon të një. I mbando, do mundohesht i mbash apo jo? Po në punë janë, po të duan të rinë, po të si mbajt do të me pajit, se janë të mëdha tani, janë moshë madhore. I mbajt e deri tani, më vonë si bje. Kur i kisha të vejnje, i mbajt. I mbajt në një bishkilet, 7 veta, 8 veta. Kam dhe një fotografi, më ka marrë njëri në ata të policisë e kanë edhu në atje në storio, të që kisha qupat në kosht të bishkiletës. Në kosht të bishkiletës i mbajt? Kur ishë në vejnje, në do të gjesht? Se na prishin në 97. Ai është viti që të prishi punë. Po, po. Prishi bizneset, shtëpit, jetën. Po, po. Bëhen se je një kushtinjeri i Dorogjit, bëhen apo gjithë ato është para shtëpisë, do të bën thosh. Na plaskit. Na e shkatërron na prish. Kujtonin që kishe fshirën dhe i Floriti? Po, po, edhe tu e prishin gjithë. Vangjel, më trego pak duart? Floriri, jo dua t'i tregoj duart njerëzve, këtu është Floriri, te duart e Vangjelit. Nuk e ka fshehur gjëkundi, e ka me vete, kështu që kote e keni që doni ta vidhni dhe ta kopjoni. Nuk kopjon duart e një njeriu që ka punuar gjithjetën, pavarësisht ishte Enveri, Berisha apo Rama. Nuk ka ndonjë, madomendja nuk bën ndonjë diferencë për ty. Jo, jo, nuk kam fare. Po, ne pi pamë të djatha jemi. Të djatha? Po të djathim. Oh. Do me thonë edhe pse i shërbej Enveri ti i djath. Po, po. Pasha, e ke mund ata më gasmoni ma, gjithë një më provokoni, më thot që me ke mund një në ndenjë, në kusht të ka prurë, e ke mund një në grepë. Po tani të djathë, kë ke këtu? Berishën, se së mduke të që djathë? Po be, unë tani kemi partijën këtu, kemi degën tonë në Vlorë. Ha, je në degën e Partisë Demokratike të Vlorës ti? Po. A, nuk e dija këtë gjopë, mirë, mirë. Po, që bëjnë ata të këthonë, në ndimoj një qikë Vangjelë, fol me njerëzit që të bëhen? Jo, nuk merëm, nuk bëj pushat, unë vetëm kam bërë dhe për mirë që më i kam këtë për vete, për votime. Vetëm shkon voton për të djathën, kaq, për të tjera gjëra s'merë shumë. Kur në mitingje gjëra nuk t'indajem, kurse nuk t'indajem. Në mitingje shkon të gjitha, protesta, nuk në protesta shkon, shkoj. Kur bëhen protestat në Vlorë apo kur bëhen Tiranë? Po në Tiranë, edhe në Tiranë edhe në Vlorë. A tu ke dritare Berishës, shkon ti? Jo, nuk kam vajtur ati, se kam tjenë dhe i pak, me shëndeti pa mundur. Kjo dritarja jo, se tani ja, do vesh nëse... Nuk kam vajtë. Po ama protestat cila? Jo, protestat jo. Vangjel, të lumshin duar për gjithë të punë që bën, edhe për faktin që ti vjen në tre edhe kur ikën pas taj? Ja, tani do ikim. Fillon e i bën gati të gjithë? Vim pëmit tani, vim pëmit në orë një më vjetë. Po ti nuk i lëpa kontroluar gjithë? Jam në pension.
Në pension e ti? Jam në pension, më kanë dhënë pension. Familja? Familja. Marë 425, marë lek. Të 425.000 të vjetër. Dhe është familja që punon, dhe me thëmë? E, familja. Dhe është ati merë pensionin dhe vjen bë kontrolu... Vetëm në mgje shpeqë, sa tas zlinë do të dhe... Po mirë, si e mendojnë ata që ti ikin? Po ikën ata, kush do e bëj këtë punë? Nuk e u thua ti? Sa një ato e din vetë, një janë të rizu, të bëjtë që të punë. E jo, mua nuk më besoa që do kaloj këtu, edhe Vangjelis do jetë. Kjo më duket e pa mundur, të mos jetë kjo restorant që ka... Sa një ato kanë e një partë drejtë, se ata të gjithë që klientë që vinë pjosin për mua, pjosin për një tjetë.